Cigaret elektrike të njohura si vape po përdoren gjithnjë më shumë nga të rinjt, duke u kthyer në një fenomen shqetësues. Tërheqja nga aromat të ndryshme dhe perceptimi se janë më pak të dëmshme se cigaret tradicionale ka bërë që shumë të rinjt i konsumojnë pa qenë të vetëdijshëm për pasojat. Sipas gastroenterohepatologu Dr. Visar Juniku, përdorimi i vape ndikon drejt për drejt në shëndetin e përgjithshëm. Po, duke marrë parasysh trendin shumë të madh në këtë kohë aktuale të përdorimit të vape apo cigares elektronike, ekziston një botëkuptim jo i mirë, domethënë botëkuptim i gabueshëm në mesin e popullatës kur thuhet se është e padëmshme. Është e vërtetë që është thojza më lehtë se doani, megjithatë edhe kjo shkakton probleme të shumta. Konkretisht në radhë të parë përdorimi i saj irriton mukozën e traktit respirator, por duke mos lënë vetëm edhe organet tjera. Tek mushkrit, kjo është e lidhe me një sëmundje shumë të rëndë inflamatore, e cila është EVA i shkurt. Thotë vaping electronic associated pulmonary injury, i cili i atakon mushkrit, indin alveolar duke shkaktuar sëmundje inflamatore shumë të rëndë, të cilat mandej rezultojnë edhe me simptome siç me kollitje, me ngulqim. Pacientët kanë edhe në sistemin kardiovaskular probleme krahase respiratore, duke shkaktuar rrojë të shpejtuara të zemrës, dhimbje gjoksi, pastaj hipertension arterial prek sistemi nervor, duke shkaktuar varësi dhe konfuzitet, edhe humbje të koncentrimit, prek sistemin imunitar, duke dobësuar atë, pastaj ndikon edhe te potencën tek meshkujt, duke ulur hapësinë fertile, po ashtu edhe tek femrat njëkohësisht. Sistemi lëkuror, pastaj edhe tek kaviteti oral duke shkaktuar irritim të mukozës së gojës, irritim të mishit të dhëmbave duke shkaktuar gingivit e kështu me radhë. Kjo krahas kësaj prek edhe sistemin e tretjes, duke shkaktuar irritim të mukozës së luktit. Mes tjerash, ai thekson se ideja që vape është më sigurt se cigaret të zakonshme është një keqkuptim i përhapur, sidomos tek të rinjët. Duke pasur parasysh se për duanin që dim që ato komponentat kryesore dhe kjo vape, i ka ato elementet nikotin, ka formaldehid edhe akrilein, substanca shumë të dëmshme toksike dhe kimike, të cilat rezultojnë po ashtu siç e ka më parë me dëmtime të sistemit shëndetësor. Do thotë kjo krijon varësi, siç e theka, edhe është e dëmshme. Dr. Juniku ka dhe një këshill të qartë për të rinjët, duke ftuar ata që të shmangin përdorimin e këtyre produkteve për të mbrojtur shëndetin e tyre. Nëse përdoren normal një kohë gjatë, ajo do të shkaktojë pasoja, domethënë të parikthyer, me komplikime të shumta siç se kemi në mushkri. Dhe nëse ne vazhdoj të thotë prognozën ka më pas të keq ai pacient, ai person i cili e përdor. Për këtë arsye dhe çësia terapetike trajtimi është shumë i vështirë. Do thotë sidoqoftë rekomandimi apeli jam është, do thotë sado që zgjat se ta merr ta konsumoj atë, ndalimi i saj kishte më qenë shumë i mirë. Ai paralajmëron se pasojat afatgjata të përdorimit të cigareve elektrike mund të jenë serioze, sidomos kur përdorimi nis në moshë të re. Çdo kush e konsumon pavarësisht moshës, shkakton probleme, sidomos tek të rinjt. Kjo është një fenomen shumë negativ i keq. Parasysh se i atakon domethënë ata edhe krijon një varësi tek ata. Do thotë e jep përshtypje te ata që është një gjë e këndshme, edhe duhet ta përdor, duhet ta vazhdoj, por kjo është me të vërtetë është gabim shëndetësor. Në fund, ekspertët bëjnë thirrje për më shumë vetëdijsim dhe kujdes, pasi shëndeti i të rinjve mbetet prioritet dhe çdo zakon i dëmshëm mund të ketë pasoja të parikthyer në të ardhmen.